Rama uroi Fatos Nanon për ditë lindja Murizi zbardh prapaskenat se çfarë qëndron pas këtij mesazhi. Deputeti Muslim Murizi ka komentuar mesazhin e urimit të kryeministrit Edi Rama për ish-liderin e Partisë Socialiste Fatos Nanon. Murizi tha se me këtë gjë kërkon që të zgjerojë elektoratin dhe të përfitojë nga dashamirësit e Nanos. Me që jemi 8 muaj para zgjedhjeve kërkon që të zgjerojë elektoratin që ka dashamirësi ndaj Nanos, që nuk janë të pakt në elektoratin e majt. Rilindja bazën e ka tek PPSH-ja. Ka qenë shumë i pranueshëm për të qenë president, por Rama nuk e propozoi. Pra, po të doj, nuk është qamet i madh, se këto të vrasin natën dhe të qajnë ditën, ka thënë Murizi.